Si jeni, goca, erdha të bëj pak pagesën ujë, drita për shpinë. Zonjë, lutem, prisni në radhë, nuk e shikoni që jam e zënë? Më fal, po këtu radhë nuk ka, jam vetëm unë. Ah, vetëm ti je. Po mirë, prit në radhë. A ta mbaroj këtë pagesë shpejt e shpejt, mos ju bezdis dhe juve, më pastaj dhe ti iki n'shpi, se dhe unë du të iki n'shpi, s'du të rri këtu, jo, se s'kam qef me nejt këtu, jo. Moj zonjë, lutem, nuk e shikoni që jam e zënë? Do merrem me ju sa të marrë këtë punë, ja, 2 sekonda, sa të marrë këtë që kam në dorë. Sot i madh, nuk durojnë fare, i ka vapa njerëzit. Ua, e the dhe këte, moj? Unë mosha mami tatë, ulë këtu në karrike, ti flet më ashtu, thu, i ka kap vapa njerëzit. Po si mund t'i flasësh një personi ashtu? Je në punë, edhe ju kërcasin thojnë në për tastiera, në për mouse ju pastaj. I zoti ma, qa pune po bën ti? Tu bosh, s'ka asnjë njeri, thu prit në radhë. Tu i kitë u shpi rahat shpiti, moj, do bëj dreke për kalamajt. Mirë, zoj, mirë që të so, avash, sot. Dhe mos u merr me thojtë e mi ti. Ha.